Selamu alaikum, mirë se erdhët në ligjëratën e sotit, në të cilën do flasim për energjetika dhe më gjërë. Çka është energjetika? Energjetika në përgjithësi merret me studimin e metodave për shndrimin e energjive të lidhura me lëndën ndjekëse në forma të energjive, të cilat janë të përshtatshme për përdorimin në anëviseri dhe ekonomi. Kështu, ajo përfshin tërësinë e proceseve të shndrimit të energjisë së burimeve natyrore energjetike si nafta, gazi, qymyri, hidroenergjia, energjia atomike, energjia diellore etj. Nevojat për burime energjetike. Botës i duhet gjithnjë më shumë energji. Rritja e numrit të popullsisë sjell edhe nevojën për energji, dhe kjo ka ndikuar që njerëzimi gjithnjë të jetë në kërkim të gjetjes së burimeve energjetike. Momentalisht bota për nevojat me energji shfrytëzon burimet e paripërtritshme të energjisë si lëndë ndjekëse fosile, qymyri, nafta dhe gazi natyror. Siç tregon edhe vetë emri, këto burime janë jo të përsëritshme, e kjo do të thotë se ata nuk mund të jenë të përhershme dhe se në një kohë të caktuar do të harxhohen. Pjesa më e madhe e ekspertëve pajton se djegja e lëndëve djegëse fosile është shkaktar kryesor për ngrohjen globale dhe atë shkak të lëshimit të gazit CO2, i cili është dioksidi i karbonit, i cili bën pjesë në grupin e gazeve sere. Arsyet të cilat burimet energjetike fosile dhe më tutje janë të rëndësishme në shumë vende të botës. Një ndër arsyet kryesore është se burimet e tilla janë tradicionale, dhe me këtë rreth tyre është formuar një lop i fortë i cili menaxhon me të. Arsyeja e dytë e fortë për shfrytëzimin e lëndëve djegëse fosile me çmim fillestar, çmimi i kësaj energjie është shumë më i lirë dhe shtetet në zhvillim shpesh vendosin për këtë lloj të lëndëve djegëse dhe shumë më i lirë. Çmimi është normal. Kina dhe India në kohë të fundit përjeton një lulëzim ekonomik për shkak se bazohet në përfitimin e energjisë nga qymyri, i cili është shumë më i lirë. Shkaku i tretë është financimi i investimit i dobët në sektorin e prodhimit të energjisë së ripërtritshme. Mjetet që destinohen për burimet energjetike të ripërtritshme janë shumë të vogla në krahasim me mjetet që jepen për blerjen, transportin, rafinimin dhe distribuimin e lëndëve djegëse fosile. Burimet kryesore të energjisë në shekullin 20 ishin dhe momentalisht janë dhe shfrytëzohen burimet e paripërtritshme të energjisë. Ato janë qymyri, nafta, gazi natyror, energjia nukleare. Qymyri, nafta dhe gazi natyror ndryshe quhen edhe si lëndë djegëse fosile. Dy problemet dobësitë kryesore të burimeve të paripërtritshme janë se ata në sasi të kufizuar dhe ndotin mjedisin. Me djegjen e lëndëve djegëse fosile lirohet sasi e madhe e CO2-shit, dioksidit të karbonit, i cili është gaz seri i cili ndikon në rritjen e temperaturës në tokë. Lëndët nukleare nuk janë të rrezikshme për atmosferën, por gjatë dëmtimit dhe havarive të tyre lirohen rrezë radioaktive me vite të tëra, si dhe deponimi i tyre duhet të bëhet në vende të posaçme. Te burimet e ripërtritshme të energjisë nuk ka probleme të tilla. Burimet e ripërtritshme janë energjia e erës, energjia e diellit, bioenergjia, energjia e ujit. Burimet e ripërtritshme të energjisë nuk e ndotin mjedisin deri në atë masë sikurse ato të paripërtritshme, por nuk janë edhe atë krejtësisht të pastra. Koncepti i burimit mjedisor. Me burim mjedisor kuptohet diçka materiale ose energjetike, e fituar nga mjedisi për nevojat njerëzore. Disa burime mund të përdoren drejt për drejt, si për shembull energjia diellore, ajri, uji i rreshjeve, bimët e egra të ngrënshme etj. Disa të tjera si nafta, mineralet, kafshët e egra etj. Nuk mund të përdoren drejt për drejt. Klasifikimi i burimeve mjedisore. Burimet mund të klasifikohen sipas disa këndvështrimeve. Më i përhapur është dallimi sipas aftësive ripërtëritëse. Sipas këtij klasifikimi, burimeve ndahen në burime të paripërtritshme, burime të ripërtëritshme, burime të përjetshme. Me ligjëratën e ardhshme do vazhdojmë javën e ardhshme. Deri atëherë, selamu alaikum, mirupafshim.